Politologë e ish deputet të lëvizjes vetëvendosje janë të bindur që masha e kontrolit të deputeteve të pushtetit Dejona Mihali u a dizajnon sjellje deputeteve të vetëvendosjes me lejen e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti. Një javë pasi komisaria Mihali u shfaq në telefonin e deputetes Adriana Matoshi gjatë një seance kuvendi. Politologu Shkodran Ramadani shprehe se ajo që ndodhi me Matoshin tregon se ka mungesë të autonomisë të deputetëve, teksa shton se logjika na çon në vetëm një përfundim, se Mihali e ka miratimin e Kurtit për t'i mbajtur nën kontroll të zgjedhurit e popullit nga pushteti. Ndërkaq ai insiston që kritika dhe kërkimi llogarisë nuk duhet të orientohet tek ajo, por tek Albin Kurti, që i ka huazuar asaj pushtetin, e të cilin mund t'ia marrë në çdo sekond, meqë sipas Ramadanit, Mihali është zëvendësimi i Kurtit në parti dhe garancia se partia do të kontrollohet në mënyrë autoritare në çdo cep edhe kur ai nuk është vërdall partisë. Ndërkaq në optikën e ish deputetit të lëvizjes vetëvendosje Afrim Kasollit, thuajse të gjitha partitë politike kanë struktura të tilla okulte politike, që nga horizontet e errëta partiake diktojnë agjendën publike të partive politike dhe trupave përfaqësues institucional. Po ashtu Kasolli është në një lidhje me Ramadanin, se fuqia e koordinatorës së komiteteve në lëvizjen vetëvendosje derivon nga mbështetja që ajo e gëzon nga lideri i partisë për ta mbajtur në kontroll politik dhe ideologjik partin.